Где такого Христо Папа? Një mjek, me një karrierë mbreslëndëse deri këtu në Londër, i cili ka dëshirë të kthehet, më tha duhet vit kontriboj për Partinë Socialiste të 2030-s. I thash mendoj e mirë se qa po vendos, se qfarë po lëmbrapa, sepse mund ndjehesh i zhgënjur, politika është mision i vështirë për ata që e kuptojnë si shërbim dhe si sakrificë. Nuk kam që mendoj, tha. I kam arritur këtej ato që dohet arrija tani çdo gjë është për sëritit të re në vëndin tim, për vëndin tim, po me të gjitha që të ndjehem gjallë, të ndjehem në dispozicion dhe të ndjehem i dobishëm për më shumë se sa kaq sa e mësuar të bëj. Unë jam realisht i inkurajuar që doktor Kristo, po jo vetëm ai, më shumë se 5 dje me vajza, ndërcilët dhe jo pak intelektual, si doktori. Ja Shqipëris, në Europë, në Amerikë, deputeti që duham dëshirën të nabashkohen. Ata dhe të gjithë shqiptarët, që nuk u dhishen nga mlefi, nuk u dhishen nga dasia, nuk u dhishen nga revanshi, e din mirë, e din shumë mirë, se pavarësisht të gjitha të metave, pavarësisht gjitha dopsive, pavarësisht gjitha gabimeve, Shqipëria e kësaj fazet i sorisaj ka vetëm shtetë bërse, Partinë Socialiste të Shqipërisë. Të tjerat janë dyqane.